U tha se do të bëhe pjesë e kepit të tundimeve, përse hoqi dorën atë dheum. Emisioni më i ri, i cili quhet Kepi i Tundimeve, do të startojë së shpejti. Autoria e programit, Olsa Muhameti, ka folur për programin e ri që pritet të vijë. Videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me mjaft zhurmë duke marrë parasysh që është një format i ri për publikun shqiptar. Do të ketë 10 konkurrentë të rinj seksi të cilët do të vendosen në vila në zonën e Kepit të Rodonit. Të konfirmuar deri më tani janë vetëm disa prej konkurrentëve, Eriola Doçi, Fatjon Kushari dhe një modeli huaj Gabriele. Pas aludimeve të shumta se do të ishte pjesë e programit, Olca ka pranuar se ish konkurrentin atë dhe unë do ta shohim sërish në ekran. Por lajmet e tjera vin pasi tashmë mësohet se dhe u ka hequr dorë përfundimisht. Kjo është bërë ditur nga personazhi i TikTokut Andrea, dhe sipas tij kjo ka ndodhur sepse Adeu nuk ka rënë dakord me rregullat e programit. Dhe kjo është arsyeja sakt apo mbetet akoma për t'u konfirmuar nëse ka pasur diçka tjetër, do të shihet në ditët në vijim.